Me hyrjen e vitit 2023, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vëmendja po zhvendoset në zgjedhjet presidenciale të vitit të ardhshëm. Të dy partitë politike po e nisin vitin e ri, duke u përballur me çështje kritike të lidhura me elektoratin e tyre dhe politikat që duan të djegin, shkruan zëri i Amerikës. Sfidat me të cilat përballen republikanët janë më urgjente. Ata shpresonin se përgjatë këtij viti do të kishin një shumicë të sigurt, të paktën një nga dy dhomat e Kongresit, por kjo nuk ndodhi. Ndërkohë që në qendër të pothuajse të gjitha sfidave është ish presidenti Donald Trump, që po lufton të forcoj pushtetin e tij mbi republikanët me afrimin e garës për zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Megjithatë, votuesit do të kenë edhe alternativa të tjera, si guvernatori DeSantis, ish zëvendës presidenti Mike Pence, ish sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo dhe guvernatori në largim i Marylandit Larry Hogan. Disa prej tyre kanë nisur të kërkojnë donacione. Së paku deri tani, demokratët duken më të bashkuar se rivalet republikan, por shumë çka varet nga Joe Biden. Dhe nëse ai do të vazhdojë të synojë që të kërkojë një mandat të dytë. Nëse ai heq dorë nga rikandidimi dhe njoftimi zyrtar për këtë bëhet pas disa muajsh, atëherë demokratët do të vijeshin përballë një të ardhme të paqartë, ende pa kandidat të mundshëm të spikatur. Dhe ndërsa gjasat janë për një rikandidim të zotit Biden në 2024-ën, disa demokratë po përpiqen t'ia ndryshojnë mendjen. Gjatë ditëve të fundit, në Georgia, Michigan dhe Karolinën e Jugut, një grupim po zhvilloi një fushat me sloganin "Joe mos kandido".